të dashur prindër dhe fëmijë, tema për sot është çfarë është fshehur brenda. Qëllimi i kësaj loje është që fëmia të njohë veten, prindrit, motrën ose vllajin dhe disa nga lodrat e preferuara. Materialet që do përdorim për këtë lojë janë fletët ngjyra, foto e një familje, disa figura të prera të ndryshme. Duhet të përdorim përshërën, gjitësin dhe një lapis. Kurmiza për foto të të krijojmë me fletët e formatit të bardha. Fillojmë nga puna. Kornizat i mbaruam. Të dashur prindër, tani do fillojmë ngjitjen e fotove të familjes, fotove të lodrave dhe personazheve të pëlqyera nga fëmia. Dashur fëmijë, tani do fillojmë me emërtimin e fotove që ngjitëm së bashku. Foto me prindrit. Foto e vajzës së vogël. Foto e një djali të vogël. Foto e një topi. Foto e makinës. Që fëmijët e kanë shumë qef. Macja. Një pem. Arushi. Qenushi. Dhe lepurushi. Këto janë fotot që mësuam sot gjatë lojës. Ju përqafoj.